qarkullimit rrugëve të kundërta nga bronkhiolet I nxjerrin jashtë. Nisim tani me ndërtimin dhe funksionin e aparatit të qarkullimit. Këtu kemi disa rezultate të nxënit. Normalisht aparati I qarkullimit është shumë I rëndësishëm, madje është pyetje provimi që bien disa pyetje nga praze një peshë ose një përqindje goxha të madhe në pyetjet që bien. Përshkruan strukturën e zemrës, arterie, vena, kapilare, ku këtu duhet të dim strukturën e zemrës, arterie, venave, po ashtu dhe funksionin që kanë ato, madje edhe t'i krahasojmë mes tyre. Së dyti të diskutojmë për parësitë e një sistemi të një fish të qarkullimit tek peshqit me sistemin e dy fish të qarkullimit tek gjitarët ose tek njeriu. Më pas të përshkruajmë ciklin kardiak me disa faza të tij, që është sistola, diastola, e veshoreve dhe barkusheve, të interpretojmë të dhënat e një grafiku EKG dhe rolin e nyjeve sino-arteriale, arterioventrikulare dhe tufën e hisit. Si të mbarojmë të pjesë të parë, pra të organeve, më pas kemi gjakun me elementet e tij, pjesën qelizore që është hematokriti dhe pjesën e plazmës. Të njohim ndërtim, strukturë, funksion të gjakut dhe në fund bëjmë një video përmbledhëse dhe I përmbledhim të gjitha, duke trajtuar edhe pyetje apo situata të nxënit. Këto do të jenë rezultatet që do të shohim gjatë pjesës së aparatit të qarkullimit. Fillojmë fillimisht me një video me pjesën si është ndërtuar zemra, pasi zemra është organi kryesor I aparatit të qarkullimit. Unë kam emërtuar me numra nga 1 deri tek 12 në mënyrë që ju të dalloni se si do të qarkulloj gjaku duke ndjekur normalisht edhe numrat. Atëherë filloj me numrin 1, vena zgavrore e sipërme dhe numri 2, vena zgavrore e poshtme, nëse jeni duke ndjekur dhe figura. Gjaku që vjen nga indet do të futet në zemër përmes venave dhe pikërisht përmes venës zgavrore sipërme dhe të poshtme, ose vena cava superior dhe interior, do të hyjë në veshoren e djathtë. Në veshoren e djathtë grumbullohet gjak me dioksid karboni pasi ka ardhur nga indet rrustati frymare qelizore. Veshorja e djathtë është me numrin 3. Pas I të tkuret veshorja e djathtë me anë të një sistole, do të kalojë nëpërmjet një valvule, gjaku do të kalojë nëpërmjet një valvule me 3 perde që ka numrin 4. Kur të tkuret veshorja, valvula me 3 perde hapet dhe gjaku kalon nga veshorja në barkushe. Ndërkaq, veshorja pëson lëshimin ose diastolën dhe do të tkuret barkushja e djathtë e cila ka numrin 5. Kur të tkuret barkushja e djathtë, valvula me 3 perde do të mbyllet. Kështu do të hapen valvulat gjysmënore. Gjaku nga barkushja e djathtë do të shkojë nëpërmjet arterieve pulmonare të majta dhe të djathta, të cilat kanë numrin 7, do të shkojnë në mushkëri. Gjaku në mushkëri do të shkarkojë dioksidin dhe do të ngarkohen eritrocitet me oksigjenin, sikurse pam tek videoja për frymarrje. Pasi të kthehet gjaku, do të kthehet me venat pulmonare të majta dhe të djathta që kanë numrin 8 dhe kanë atë shigjetën me ngjyrën e verdhë. Gjaku që kthehet nga do të kthehet në veshoren e majtë. Veshorja e majtë do të ketë gjak me oksigjen, ndryshe nga e djathta që kishte gjak me dioksid. Ndërkaq, kur të tkurret veshorja e majtë, do të bësoj sistol dhe gjaku do të depërtoj në barkushen e majtë nëpërmjet valvulës me 2 perde e cila ka numrin 10. Ndërkaq, kur të tkuret barkusha e majtë, në figurë keni me numrin 11, do të tkuret pasi ka muskulaturë më të fuqishme, do të çojë gjakun në të gjithë trupin përmes arkut të aortës. Pra, do të hyjë në valvulën e aortës dhe aorta ka 3 degëzime ose 3 shigjeta që jeni duke I ndjekur. Njëra çon gjakun në kokë, pasi furnizohet truri me oksigjen, organi kryesor që furnizon zemra me oksigjen është truri. Një organ tjetër që furnizohet është vetë zemra, me arteriet koronare, në formë kurore mbulojnë zemrën dhe furnizojnë me oksigjen, që të tkurret vazhdimisht edhe kur jemi në gjumë, dhe një pjesë tjetër e gjakut shkon në të gjithë pjesët e indeve të trupit, duke çuar oksigjenin e mjaftueshëm për frymarrjen qelizore. Një figurë të tillë është mirë ta skiconi, sikurse kemi bërë edhe në portofol, në fletoret e vizatimit ju keni skicuar figurën. Është mirë ta mësoni dhe të ndiqni numrat nga 1 deri tek aorta, se si qarkullon gjaku brenda zemrës. Fillojmë tani me një dallim ndërmjet venave dhe arterieve. Për sa I përket arterieve, kanë një dallim në strukturë me venat. Për sa I përket arterieve, ato janë më të trasha tek muret e tyre ndërtuese. Endoteli, epimetri dhe miometri I tyre është më I trashë se sa tek venat. Përjedhoj diametri është më I vogël. Duke qenë diametri më I vogël, presioni arterial I gjakut është më I madh se sa presioni në vena. Kështu venat janë me diametër më të madh, mure më të holla dhe presion më të ulët.
Vena ndërkaq nëse shihni në foto në djathtë as jush, venat kanë dhe klapza apo valvula, të cilat së bashku me forcën të kurse të muskujve ndihmojnë që gjaku të ngjitet nga gjymtyrët në zemër. Pra venat kanë dallim muret e holla dhe pranin e valvulave. Ja këtu në këtë tabel ju i keni të përsëritura dhe të krahasuara ndërmjet tyre në ndërtim dhe në funksion venat me arteriet. Arteriet janë në gjaku që nxjerrin gjak nga zemra, venat janë në gjaku që fusin gjak në zemër. Në qarkullimin e madh arteriet kanë gjak të pasur me oksigjen, ndërsa në të voglin e kanë gjak të pasur me dioksid karboni. Ndërkaq venat e kanë të kundërt. Në qarkullimin e madh e kanë me dioksid karboni, pasi kthehen nga indet e trupit të cilat kanë kryefrymare qelizore, ndërsa në qarkullimin e vogël e kanë gjak të pasur me oksigjen, pasi sjellin gjak nga mushkëria në veçoren e majt. Ndërkaq arteriet kanë mure të trasha, sikurse e tham në figurën paraardhëse, dhe diametër më të vogël, çka i bën të kenë presion më të lartë. Venat kanë mure më të holla, diametër më të madh, presioni është më i ulët, por ndërkaq kanë valvula të cilat mbyllen në kohën kur gjaku duhet të ngjitet nga gjymtyrët në zemër. Vijojmë tani me një pyetje tjetër, e cila është pak e rëndësishme dhe është objektiva për rezultate nxënëse në programin matur shtetëror. Roli nyjeve, që janë tek zemra, dhe roli tufave të hisit. Për sa i përket nyjeve, ne kemi dy nyje të cilat ndodhen në veçoren e djathtë të zemrës, nyja sino arteriale, e cila është nyja e parë e cila merr të kurrjen nga impulsi nervor që vjen nga palca e zgjatur e trurit, dhe nyja arterioventrikulare, e cila ndodhet pak më poshtë saj, ndërmjet arteriumit të djathtë dhe ventrikullimit të djathtë, prandaj merr emrin arterioventrikulare. Është e rëndësishme mos e ngatroni me valvulën arterioventrikulare. Valvula ka si funksion që gjaku që zbret nga veçorja në barkushe mos ngjitet më në veçore. Pra valvula mbyll rrugën ndërmjet veçorës dhe barkushës, ndërsa nyjet kanë funksion kryesisht nervor, pra përcjellin impulsi nervor në mënyrë që muskujt e zemrës të kurren. Kështu impulsi vjen fillimisht në nyjen sinoarteriale nga palca e zgjatur, më pas zbret në nyjen arterioventrikulare. Ky moment shërben që veçorja të mbushet me gjak. Pasi të kurren të dyja veçoret si rezultati i nyjeve, më pas impulsi nervor zbret nëpërmjet tufave të hisit në të dyja barkushat, të cilat ju jeni duke ndikur me qegjet të verë, dy tufat e hisit që zbresin përkatësisht në barkushën e djathtë dhe të majt. Impulsi nervor, duke ndaluar një kohë tek nyja arterioventrikulare, jep kohë që të mbushen edhe barkushat me gjak. Kështu fillimisht kurren dy veçoret, më pas zbret impulsi nervor drejt barkushave, të kurren dhe barkushat. Kur të kurren barkushat, lëshohen veçoret dhe anasillët. Vijoj me një tjetër situatë, e cila ka të bëjë me krahasimin ndërmjet sistemit të një fish të qarkullimit tek peshqit kockor me sistemin e dy fish të qarkullimit tek gjitarët, kryesisht tek njeriu. Atëherë, nëse marrim figurën majtas jush, keni branshit të cilat i përkasin edhe indet e trupit dhe kemi një qarkullim të një fish i përkasin peshqve kockor. Pse qarkullimi quhet i një fisht? Quhet i një fisht pasi zemra tek peshqit përbëhet nga dy dhoma dhe jo nga 4 dhoma si te gjitarit. Këto dhoma janë veçorja dhe barkushja. Atëherë, nga veçorja të kurret gjaku, të kurret veçorja dhe gjaku shkon në barkushe. Pasi të kurret dhe barkushja, gjaku shkon në branshi. Në branshi do të lërë dioksidin e karbonit që ka marrë nga indet, ja ku keni dioksidin e karbonit me ngjyrë blu, në rreth, të vendosur në një rreth. Dioksidi i karbonit ka ardhur nga indet e trupit, shkon në veçorë dhe më pas në barkushe. Nga barkushja në branshi, ku do të nxjerrë me difuzion dioksidin e karbonit jashtë dhe branshia do t'i pasurojë gjakun me oksigjen. Gjaku që kthehet nga branshia me oksigjen, ndryshe nga gjitarët, nuk kthehet më në zemër siç kthehet te gjitarët që kthehet në veçorën e majt gjaku me oksigjen, por nga branshia shkon drejt në indet e trupit. Ndërsa nëse do ishim te gjitarët, gjaku që vjen nga indet e trupit me dioksid karboni shkon në zemër, shkon në mushkëri dhe më pas nga mushkëria nuk shkon drejt për drejt në inde siç ndodh te peshqit që nga branshia shkon në inde, por te gjitarët nga mushkëria kthehet një herë në zemër dhe më pas nga zemra do të shkojë në indet e trupit. Për këtë arsye, meqense te gjitarët gjaku shkon 2 herë në zemër, është quajtur i dy fisht. Pra gjaku shkon një herë zemër në periferinë e trupit, zemër, dhe më pas nga zemra në mushkëri, zemër. Meqense ka dy qarkullime, një nga zemra në mushkëri dhe një nga zemra në inde, është quajtur i dy fisht. Kurse te peshqit nuk ndodh kjo 2 herë, pasi ndodh vetëm një herë nga zemra në branshi, nga branshia në trup. Pra nuk kthehet përsëri në zemër, për këtë arsye është quajtur i një fisht. Ja ku e kemi edhe një herë të sqaruar qarkullimin tek peshqit, zemra e përbër nga dy dhoma, një veçore, një barkushe.
në pjesën e poshtme kemi indet e trupit, në pjesën sipër kemi branshit. Gjaku që vjen nga indet e trupit i pasur me dioksid karbone, shkon në veshore, veshorja të kurret dhe përcjell në barkushe. Nga barkushe shkon në branshi, branshit e kthejnë në gjithë indet e trupit. Domethënë tek peshqi qarkullimi është i një fish pasi kalon vetëm një herë në zemër dhe më pas shkon nga branshia në indet e trupit. Zemra është me dy dhoma dhe veshorja, nga veshorja shkon gjaku në barkushe, më pas në branshi, nga branshia në inde. Një tjetër pyetje që kemi është të shpjegojmë ciklin kardiak dhe fazat e tij. Cikli kardiak ka të bëjë me tkurrjet dhe lëshimin e barkusheve dhe veshoreve. Tkurrjet i kemi sistola dhe diastola janë lëshimet. Fillimisht fillon sistola e veshoreve, e cila është një tkurrje e veshoreve për të futur gjakun në barkushe. Përkatësisht të dyja veshoret përcjellen gjak në barkushen e majtë dhe të djathtë. Pasi të tkurren këto, mbyllen valvulat 3 perde dhe 2 perde që janë ndërmjet veshoreve, ose ndryshe valvat arterioventrikulare, dhe më pas fillon sistola e ventrikulave. Fillimisht është sistola e hershme, çka bën që të mbyllen valvulat me 2 perde dhe 3 perde, dhe gjaku të mbush barkushet. Pasi të mbushen barkushet dhe fillojnë të tkurren, nuk shkon me gjaku në veshoret, por niset për në 2 drejtime. Barkushja e djathtë e nis gjakun për në mushkëri, barkushja e majtë e nis gjakun për në arkun e aortës. Do thotë janë hapur valvulat gjysmë hënore dhe janë mbyllur ato arterioventrikulare. Në fazën e tretë fillon tkurrja e plotë e barkushës, në fillimisht e hershme sa për të mbyllur valvulat arterioventrikulare. Në fazën e tretë ndodh tkurrja e plotë e barkusheve, gjaku është larguar nga barkushet dhe në fund, në fazën e katërt, fillon diastola e barkushës, duke u lëshuar barkushet, fillojnë të mbushen veshoret me gjak. Pra gjaku po kthehet nga mushkëria në veshoren e djathtë dhe nga trupi, nga mushkëria në veshoren e majtë dhe nga indet e trupit në veshoren e djathtë. Si të mbushen këto, diastola e barkusheve shoqërohet me sistolën e veshoreve, pra fillon cikli kardiak nga e para. Lëshohen barkushet dhe do fillojnë të tkurren veshoret. Pra nëse e ndiqni këtë foto, dhe nëse e dëgjoni dhe kuptoni, do të kuptoni me radhë fazat, nga fillimi që fillojnë të tkurren veshoret deri në fund, kur lëshohen barkushet dhe fillojnë të tkurren përsëri veshoret. Këto janë fazat e ciklit kardiak. Çfarë janë valët EKG apo elektroencefalogramet? Ato janë valë të cilat i marrin nëpërmjet vendosjes së elektrodave në anët e kundërta të zemrës. Nga valët që marrin kuptojmë ritmikën e zemrës, pra tkurrjet dhe lëshimet. Nëse ky diagram paraqitet me frekuencë dhe amplitudë ritmike të valve, themi që ritmika e zemrës është normale. Në të kundërt, nëse kemi valë të cilat nuk kanë ritmin e dur apo nuk kanë frekuencat e njëjta dhe shpeshtinë e njëjtë të valve, atëherë themi që ritmika nuk është normale për zemrën. Pra këto ndryshe quhen EKG apo elektro. Fillojmë me një tjetër pyetje, cila është përberja e gjakut. Fillimisht marrim përberjen e gjakut si ndërtim, më pas të flasim për funksionin e elementëve përberës së gjakut. Për sa i përket gjakut, përbehet nga plazma rreth 55% dhe hematokriti rreth 45%. Në pjesën e hematokritit, një përqindje të vogël zen trombocitet dhe leukocitet dhe një pjesë të madhe zen eritrocitet. Plazma e gjakut ka rreth 90% ujë dhe 10% ka kripra minerale, hormone, vitamina dhe elementet ushqyes të cilët ka marrë njeriu nëpërmjet dietave të tij ushqimore. Më pas, në një slajder të dytë do shohim se cili është funksioni çdo përbërësi qelizor të gjakut. Ja dhe një tabel përmbledhëse për sa i përket ndërtimit dhe funksionit. Përbërësit e gjakut janë plazma e gjakut, eritrocitet, leukocitet dhe trombocitet. Ndërtimi nga proteinat e plazmës, pra plazma e gjakut përbehet nga proteinat, kripra, hormone, vitamina dhe rreth 90% ujë. Funksioni, ajo ka disa funksione, kryesisht nga fakti se nga çfarë përbehet. Kështu hormonet kanë funksionet e tyre hormonal, vitaminat kanë funksionet e tyre të cilat ne i kemi marrë, që është temë tjetër, ndërsa për sa i përket ujit, ai ka funksion qarkullues, transportues dhe tretës. Ndërkaq në plazëm kemi disa proteina specifike si imunoglobulina që luajnë rol mbrojtës, lipoproteina me funksion transportues. Pra, ky është kryesisht funksioni i plazmës. Po një rol të rëndësishëm e merr edhe në transportin e dioksidit të karbonit, pasi dioksidi i karbonit tretoi në ujë dhe na formonte acidin karbonik. Rreth 85% e karbonit nuk transportohej me hemoglobinën, por në plazëm në këtë lloj mënyre. Për sa i përket eritrociteve,
Ato kanë formë disku, janë pa bërtham dhe në qendër kanë proteina hemoglobin. Numri i tyre varion 4,5 deri në 5 milion, varësisht nga gjinia. Tek meshkujt kemi një numër pak më të madh eritrocitësh. Kanë si funksion të qarkullojnë gazet oksigjen dhe dioksid karbonit, të cilat lidhen me hemoglobinën, përkatësisht 4 molekula në çdo molekulë hemoglobin. Ato jetojnë rreth 120 ditë dhe më pas vendosen me qeliza të reja nga palca e kuqe e kockave. Leukocitet ndryshe nga eritrocitet janë më të vogla në numër, por numri i tyre difuzohet sa herë që kemi infeksion. Ndaj edhe një pyetje që kishit tek pyetja e sistemit imunitar ishte çfarë vë mre në rast infeksioni tek një mostër gjaku. Ajo që vini mre ishte dyfishimi i numrit të eritrociteve. Këto janë qeliza të mëdha, kanë bërtham dhe janë 6.000 deri në 7.000 leukocitet. Kanë funksion mbrojtës në përgjigjen mahise përmes fagocitozës dhe në përgjigjen specifike përmes limfociteve B dhe T. Për sa i përket trombocitet, ato kanë formën e plaksave, edhe këto janë me bërtham, numri i tyre varion deri në 300.000 mesatarisht. Ato luajnë rol në mpiksjen e gjakut, koagulojnë së bashku me fibrinogjenin, që është një proteinë e plazmës, edhe fibrinogjeni, si proteinë e plazmës, luajnë rol në mpiksjen e gjakut. Disa funksionet të gjakut janë: gjaku luan rol në transportimin e gazeve, në shpërndarjen e nxehtësisë, pra të ATP-s, në transportin e hormoneve, në eliminimin e mbetjeve nëpërmjet veshkave, në qarkullimin e lëndëve ushqyese nga stomaku në mëlçi e më pas në inde. Luan rolin e indit lidhor. Kemi një pyetje tjetër e cila bie edhe në matur, si mpikset gjaku. Fillimisht nga qelizat e plakzave formohet një ind i tapës apo ajo korja që njihet në gjuhën e përditshme, pas një proteine endoteli bën të mundur që qelizat e plakzave ose trombocitet të adezohen, të ngjiten së bashku. Më pas fibrinogjeni është një proteinë e plazmës, bën të mundur që të rjetëzohen, krijon fibrina ose rjetëzime, duke mos lejuar daljen jashtë të përmbajtjes së gjakut, sidomos e leukociteve dhe eritrociteve. Në koagulim luan rol dhe vitamina K, e cila ndikon aktivizimin e mëtejshëm të piksjes së gjakut. Këta janë 3 nga faktorët që luajnë rol, por që në total mund të jenë mbi 11 faktorë që luajnë rol në piksjen e gjakut. Ju do mbani mend trombocitet, fibrinogjeni dhe vitaminën K. Vijoj me efektin Bohr, që është një ndërlidhje ndërmjet aparatit të frymëkëmbimit dhe pjesës së gjakut. Çlirimi i oksigjenit nga hemoglobina në ndikimin e një presioni të lartë apo një përqendrimi të lartë të dioksidit të karbonit është quajtur efekti Bohr. Pra efekti Bohr nuk është gjë tjetër veç se shkarkimi që bën hemoglobina të oksigjenit sa herë që kontakton me përqendrim të lartë të një dioksidi karbonit. Por si ndodh shkarkimi i oksigjenit? Fillimisht, dioksidi i karbonit lidhet me ujin e plazmës. Pra nëse gjaku bie në kontakt me sasinë e dioksidit të karbonit në inde, pasi indet kanë krye frymare qelizore dhe kanë çliruar shumë dioksid karboni. Kur plazma e gjakut apo uji i plazmës bie në kontakt me dioksidin, ndodh një bashkim mes tyre duke na formuar acidin karbonik. Acidi karbonik është i dobët dhe shpërbashkohet lehtë në ion e hidrogjen dhe ion e hidrogjen karbonat minus. Në kështu hemoglobina bën të mundur që të lidhet me hidrogjenin në mënyrë që të mos lejojë të rritet pH-i, pasi sasia e ion e hidrogjen do ndikojë në rritjen e aciditetit duke ulur pH-in, sepse sa më shumë rritet përqendrimi i ion e hidrogjen, aq më shumë rritet aciditeti. Hemoglobina amortizon aciditetin, kështu shkarkon oksigjenin dhe lidhet me hidrogjenin. Pra këtë rol të rëndësishëm e luan hemoglobina në mënyrë që ne mos na rritet aciditeti në gjak, pasi ajo lidhet me hidrogjenin dhe shkarkon oksigjenin. Ndërkaq dioksidi i karbonit, rreth 85% e tij, do të qarkullojë me ionet hidrogjen karbonat. Nëse i hedhim një sy grafikut, do të shikojmë varësinë e hemoglobinës ndaj përqendrimit të lartë të dioksidit apo përqendrimit të ulët të dioksidit. Nëse hemoglobina bie në kontakt me një përqendrim të ulët dioksidi karboni kur është në mushkëri dhe një përqendrim të lartë të oksigjeni, atëherë në mushkëri e ka shkarkuar dioksidin dhe është ngarkuar me oksigjen. Në këtë rast kurba paraqitet më afër boshtit të ordinatave. Nëse vëmë re, në boshtin e ordinatave kemi vënë përqindjen e oksigjenit. Dhe kjo tregon, ndërsa boshtin e hapësisave tregon sa ngopet hemoglobina me oksigjen. Atëherë sa më afër të jetë grafiku apo lakorja e hemoglobinës ndaj boshtit të ordinatave, aq më ngopur është ajo me oksigjen. Dhe sa më larg këtij boshti të jetë, aq më pak e ngopur është dhe ka shkarkuar oksigjenin. Kështu, kur të jetë në mushkëri
në kontakt me një përqendrim të ulët dioksidi karboni, ajo ngopet me oksigjen dhe ka lësuar dioksidin. Dhe e kundërta, kur të jetë në inde në kontakt me një sasi të lartë dioksidi karboni, ajo e shkarkon oksigjenin për shkakun që tham pak më parë, pasi karboni lidhet me ujin dhe na jep acidin karbonik. Më pas, ky acid shpërbehet në hidrogjen dhe dioksid karboni. Kjo bën që hemoglobina të lidhet me hidrogjenin që të mos shkaktojë me rritje të aciditetit të gjakut dhe kështu në inde ka shkarkuar oksigjenin që indet e kanë shumë të nevojshëm dhe ndërkaq dioksidi është larguar në formën e joneve hidrogjen karbonat. Nëse e përmlidhni, i keni në 2 kuadrate, sa më i lartë CO2-si aq më shumë hemoglobina çliron oksigjen dhe lidhet me jonet hidrogjen, sa më i ulët CO2-si aq më shumë hemoglobina lidhet me oksigjenin. Pra nëse lakoria spasohet në borsën e ordinatave, themi që hemoglobina ngopet me oksigjen. Në të kundërt largohet nga boshti duke çliruar oksigjen. Duke ju falenderuar që më ndoqët, do të vazhdoj më pas me ushtrimet e linkut, të cilat do t'i dërgoni në adresën selimgjona@yahoo.com. Faleminderit.